hamadhur me biçiklet, hamadhur për të drejtat e mija, nuk hamadhur për Sali Berishën, hamadhur për të drejtat, unë jam pensionist, më ka shtua vetëm 6.000 lekë të vjetra, 6.000 lekë të praneta, jam i pa kënoj që pa bukë në shpinë time, hamadhur kartile për këtu, hamadhur kartile që të rëzojmë këtë qeveri, kjo qeveri e poshtë, këtë kriminel, kjo është kriminel i jonë, Dora nuk e do. Dora nuk e do, pa nga ka marrë kartile unë, për ta edhur unë. Për ta edhur unë bashkë me shokët e mi dhe ka marrë dhe qamën që të fëtë këtu. Dori këtu. Faleminderit.